Pjesë jo shumë nuk kam, mirë po sa për nevoja që i kam për qëto marketet që i kam tashti, i kam 4 markete në Gjilan, për ato besoj që i mbulaj, po. Përveç Gjilanit, apo që në dhe dikun tjetër? Jo, kam me porosia, kështu se produktet e tona e në konë vitin e kalum, tashmo nuk kemi bo në i farë marveshje me vazhdu, e që vitin e kalum, i në konë edhe në gjirofë malë. Edhe ka pas porosia, po kam porosia edhe në Prishtinë, sidomos Individualisht. hajvarin individualisht, hajvarin e shes shumë Prishtinë. Është ma i kërkun, është edhe, qështë edhe vetë nuk kanë vend ku me bue, edhe ajvarim do këtë është një produkt që ma shumë e përdorin qytetartë, se na katunartë, se nuk ja dim vlerën fort, ata e përdorin ma shumë dhe shqitjen e kam kryesisht në Prishtinë. Para pak ditëve kum pa që ke hap një konkurs për punëtore, apo është sfidë me gjetë punëtore, edhe pse kom mendu që në fshat ka shumë gra që rrinë, mirën veç me punë të shtëpisë, mirën i 4 orësh, është e mirë se ardhun, mi janë zërvetit një pagë. Problem, nuk e di une, a për një me, nuk filojnë burë, ata vetë nuk podojnë, po nuk ma mërmenja që ka burë që se le grujen mi qu parën shpi. Plus është një ambient i Plus është një ambient, kejt gra punojmë, është një ambient që nuk kanë kur farë, nuk s'po di që shmu shprej. Presjoni. Jo që veç une po e kom shpërnda dhe në faqet fshatit, aty kanë mujtë me pa krejtë. Mirë po nuk e di. Janë une shembol të punëtore që i kam, vinë ora 8, punojnë deri në 10, në 10 e ka një kafe kanë me pi, pe orës 10 dhe në 12 prapë punojnë, për 12 dhe një e kanë kohën e drekës edhe qaj pim, qaj, si kejtë shqiptarë që pin, edhe plus ju paguat edhe që ajo ora e drekës. Ku, që kërkon botë nuk paguat koha e pauzës, une e paguj. Mirë po, une kër kom pas pak punë, nashta një javë, dy javë, tani edhe ditë kam pushue, e tash që kom fillu prej fillimit shtatorit, asë një ditë pushim përveç dilev, që është, ajo është pa tjetër, së një imponanti asë punëtorit, se cilin një rikon nevoj për një ditë pushim, edhe është kjo puna që paguhet me orë, po mdo këtë pishtin pak ma shumë me punu, për arsye se me zonë orë ma shumë, edhe kom bo thirje, nuk është lajmëru kërkosh, në gjithë se është jenë lajmëru 2-3, po ju ka do pak lirë qmimi, une nuk e di rogë ma të madhe këtë në Kosovë, shembol mrena fshatit me punue, une sëtë javë kom dhonë rogën këty në grave, dikone kanë prej 486 euro me orë që kanë punu. Me zërë shpenzime? Me zërë shpenzime. Nasë nuk kanë shpenzime të rrugës, në bramje, një e kam që të ofër, dy i kemë ma larkë, gjithmoni qojmë me kërë të shpia. Në bramje më stëmë, se ora 5 është pika ditës, po edhe kur të rrotë më herët, po në fund të rrorit, i qojmë me kërë të shpia, nuk e di gratë apo pritojnë, a nuk pilejojnë, nuk e di ku është probleme. Shumë, po më interesën, valdit edhe studenta, ke pas në herët që punën në sezonë. Jo, nuk lajmërohen. Se studentët janë pushim. Janë pushim. Po, pushimi i studentëve, ku thati, ato për rok të ashtë veç në fillim të torit, ato fillojnë. Fillojnë, ato, pa marë parasysh, fillojnë. A kjo puna janë fillon prej fillimit shtatorit, a dhe kështu intenzivisht, prej shtatorit deri në fund nëntorit. Me gjithë se na kena punua dhe kornishonin e kompas prej gjysës të korrikit. Fillimit gushtit, se jo fillimit shtatorit, gusht, shtator, të tonë, nëndorë, 4 mujë sezon janë të one. Të pyta për studente, sepse ne kur kemi qenë studente, mendi se kemi prit një mundësit punësimit për mi ambullu vetës shpenzimit ose mi avletësu prendve. Të gjeneratat e reja nuk pëvrej. Në më thonë me punu gusht, shtator, 2 mujë, me qata 2 mujë, mund është 5-6 mujë me nejtë në studime, se konviktja është tepër lirë. Po në shtë ata shpikan shancët edhe po shkojnë jashtë me punue, si studenta dhe për që ata nuk e dija. Në shtë është një punë, është punë e ronë, thamë është punë e katunarve, mas shkurti. Me që është punë që t'jep knatësi, se s'ka presion pësi qikë, diqysh. Kër i kalon në është i 12-11 mujë me libra, një mujë ki nevojë, mi kalu me natyren.
po, në një aktivitet tjetër, po nuk e di, me studenta e beso dhe nuk kam provue, se une këtë punën tem, tash, të konservimi, e shos si punë që ndo këtë ju shkon për shtoti, ju shkon për dorë kjo punë grave. Gjithësh, shembol tash të në momentin që i mërë mi qitë në kavanoz, ti një burë t'y bendit minë reqë, ashtu veç i gjungë që atë edhe, ato pak duhet edhe një farë estetike me posën, me të rjekë synin e konsumatorit. Për qatë arsye, nuk këmë tentu edhe, me thonë drejten asë nuk këmë paska shumë.